Atinieri. Ha. Păi abreți tu? Ha. Păi, ce abre? Hici bre cu jos ăștu naș cu mor. A spulea veç katër copa pana kan met. As bëjn vo, as kur gjë hiç, hiç në këtë shpis për shkon mar kur gjë hiç. Ko? Çka bëjn bre? Vesh të poshtje në të shku kru. Vesh të poshtje mi të shku. A di shka bre? Ha. Kum pas ni, osh ni, për ni djorë zit ku na i kojdi petre shtice, duke të thanaj, po dike me full, me pulla, me gjon, me anikni, e thash me ordë me full, tu me pulla tuna, me qene, me palzot, di shka nashti nashko more, edhe po shkrujke bre. Shkoj... A din ku është e vend? Petre shtiz, për të sot lori, thani ku. A u lar koka, bre? Po shkoj gru, no. A ne ani shko gjithë. Se na vishte poshtë jem të shku. Vishte poshtë jem të shku. Hajt, hajt pronir, hajt. Hajt, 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 hajt. I shala bohët, diçka. Alo. Qëto, ha? Ka që të sene, ama në kret, rapita, nuk e di, shka o puna. Qër Allah i le fal me tu, o di shka ban se. Marum, marum, ke te poshtë. Vaj, gru! Hoj, atë njeri. Që e pruna, këtë djolin. Që është jemi Ingen? Që e Ingen, e mirë. Mirë ti? Valoj, mirë që është. Si qërë që erdhe me Ingen? Ku jenë pullat? Që pullat? Shka, qërë shka ba, tani nga kalëzë shka ba bëhët një tu. I kemi pas me Ingen ja 5 për copa, po veç 4 nga kalëzë, po ato që tash po upin. Se s'kan me të hish veç 4 pulla një knus. Ato në hirë edhe në të pusht, ato të pusht, në të pusht. Hajde, shuj gru se më duket. Qa pa thërë bre, o ti djoli? He, tjeli mi, shka than? I vetë one. Ha? Këtu than, pa po na prejnë. Tha mi kam prej me kusherina e me qikat miqë, se talës e kretë tha mi kam prej. Gjdo musafir që orë të tha neve na kam prej. Tha kush orë tha krytë në cëngë tha na kanë hjekë. Tha, edhe vesh një knës nga ka me të kikirek, edhe e nga ka shtru zulumin, tha, pejtu të tha, as vësëm po bojmë, tha, e nga traumatizu, tha, s'di që me bo. Qështu më thanë. Ro, ku e që laj? Ty të bene pa që ditë, ne? Laj, ja ka qëllu djali kretë se këm dërës me thanë, pa ajtë se për ditë, unë kilal me teza, me halë, me matë o motra tua. Për shdo natë, gru, mere një pullë, ta prej, mere një pullë, ta prej, edhe nuk shkojnë marë. Qashtu, gruvis, mduket edhe ti nuk pjallë e mungi. Edhe për tu ti preshëm na mduket, vishin edhe tu të... O, ku e qeni, se s'kam fort vaktun. Ha? Ku e qeni? Qeni? Qe? Qe ku mua, haj shko fajnë edhe me ta. Qeni, se ku ka djali ma. Shukut, nese për pulle e mërën vërtë këshyru për të shka pathet qeni. Qitu, ha? Pa, për qatje. Qka tha bre qeni? Qeni tha... Qa pëshe gjina dhe që shporin. Tha gjdej pori, tha një dytin sabat, tha që qohet, tha mu më re. Tha ma kanë shtru zulumi, tha ma kanë gjetë halli, tha unë i vëgjl, tha unë mëtën të më re. Valo, e pasha kuna unë ku nuk e re gru, a për reti, ja? Valo, ti njeri ka i herë, ki mërzist për shkoj pjam shoj se misafir të tu që na mytën për dit, tani unë së pëkom shka mi jo po misafir, ve, zem shë qenë. E, pa, përshë që shpet din? Po, kretë për din, djali. E, pele, kujna? Ha? Qa jo pele? Ja, ja, ja! Pelen më se veti se bë ajë rranë, 100%, me kaut. Unë e di që pele asë rranë. Po, nuk rranë. Bol mirë ka dalë se bol mirë e ka djali. Shka ka mirë? Pelat nuk rranë. Qy, hej, nizët e di shka mund me shkretu pela. Qy, shtu ka rëzohë dhe për po me ten, djali thirë me pelë. Qyri, s'ko me full për pja, apë, më se vet pelen. Në të shkonë, në të shkonë të vetë. Që ty vetë të ka vetë pelen, hajtë hupë, që pelen më se vetë. Vete, ka dalë, ka dalë ku për shkonë, ka dalë.